Ha? Si ka mundësi me m'bë magji, më dha, mos i shini rëp. Ku me e, shkon në hoxhë, po jo mërë se të rrejnë në hoxhë, të thënë kot, po ke, thënë. Qia rëp, bjerë kaq lek ta heq. Jo, shok, qa ku me besu në hoxhë. Kam frikë me besu se më thënë kot, më fiksojnë pasaj, kam frikë me shkurë. 100% kanë bo magji, më vdekshin rëp. Me rëp shpije, më kanë bo magji e ba. Oja qifsha rëp, kush mund të këtë bo magji? Magjia është e keqe me e hangër. Ta pyesi është Chat GPT, na kam Chat GPT. Osma amenat më kënë bo magji. Kush me më bo magji më bo, që ku ka magji që më kap më unë. Që del tu? Më ja qeta, se s'po më dil se valla. Po ku je mër bablok? Si të ka vaj? Qa bëna, e mirë. Mirë. Niq më vaja tu netër, qa do. Mërzite. Po mërzit na Fabio, po duhet me heq. Tani jam gëzuar pse më ka shpëtu familja. Ha që të ka dhënë support 95% të njerëzve kanë thënë fjalët më të mira, bro, që që ishte shpëtë që një herë. Po, vlla shyqyr Zotit, rëp jam gëzuar. Sa i kisha marrë, Fabio, she ku i ke me rëp shtëpi edhe këto karrocat, gjonat, shive, sa i kisha marrë për çunin një ditë para. Shive ku i ke. Karrocat, gjonat. Me rëp shtëpi. Po, jam gëzu o Fabio dhe jam relaksu në momentin që ka mirë familjen, kupton, a kupton se i moment është o Fabio burse. Gjo qik, Po, vlla. truri një maj gruni është e psikologjia tër jetën. E di ti këtë gjë? Të humisht njerëzit më të rëndësishëm? Mos na sprovov Zoti më Fabio. O Zot, mos. Ah, Ore, qa njerëzish mund të jeni ju që pash dokumente re, pa lidhje, s'keni pak turp, por as keni nana, s'keni motra re. Ore, nga çfarë vini, nga çfarë qyteti, nga çfarë shteti vini ju vlla? Se shqiptar nuk jeni ju vlla, nuk e kemi në gjak në shqiptar. Tre breza i mbaj me në gjyshin, gjyshin e gjyshit, nuk kam gjuhë herë me shprek kaq mllef më vlla. Po kam bërë gjë o karma, bjerë të mu që i motrën. Te familja ime me fëmijë thoni karma ju shqipsha, se s'du të shaj. Mos Po çaj, pisa. vlla. Jo, nuk du të shaj. Po pisa, Mos çaj. karma. Po karma me më në gjë mu, të përplasem unë me makinë t'ju bëhet qefi juve. O zot. Me që vetëm juve t'ju bëhet, vetëm të familja ime mos me më gjë. Karma. Karma të fëmija im 8 muajsh, Ju ha? përshëndesu njerëz të mirë. O Lekena, karma të fëmija ime 8 muajsh karma. Atë mbi të mu, po t'isha përplasur në makinë, karma, ishit Ai ne mësues. ndodhi gjithë ai aksident nga që ishte karma edhe doli nusja dhe fëmia në bark mirë e bukur. Po, Nga po, që ishte rob, karma, kështu që mos e vrit trunin. Jo, bukë e dhonë me rëp shtëpi, unë kam bë mirë, Fabio, Ti ti e ke ne. zemrën e mirë, qa ke Po s'ta jam unë zemër keq, o vlla, si që jam unë njeri negativ, o vlla, i pavarësisht se bëj në herë në TikTok një gallat, me në i rob, me në i gjok, shu hajt mo. Po këta e Po, po. din qa po thjesht show këtu. Po show, o vlla, im show. Ej, po për këtë mendimin, o Fabio, Po çam që du më them pak që gjënë. Po. Në gjë qikore quna, po qa keni me Kozakun, o vlla? A ju pengo, a ju ka zënë derën e shtëpisë? Okej, nëse keni ndaj argumenta në diçka, po leni vlla nusin, leni. fëmijën, lenje motrën. Se kemi gjithë motra, kemi gjithë nana, është turp ore. Është turp ore. Është turp ore. A keni një... Ça ju ka bërë, se me zënë ka si keq ju nuk e shifni këtë. Okej, keni ça keni me këtë. Leni fëmijët mënjanë, leni nusen mënjanë. Pse di më dha, nuk e di. Shqiptarë nuk jeni ju. Ore, ja kam pas un problem me këtë, ja s'ka pas njeri. E kupton? Rob shih, kur s'më ke sha pra Fabi, i fjalë s'ma ke thënë më vdek më, më sha, më fëtua. Ta shua shë vllajim që ashtu, po kujt i thush? Po gabon njeriu një herë, e fal, me pas gabu herë dytë, aty nuk falet më. Jo, jo, herë dytë. Gabon dhe kupto gabimin. Po ja, jam tako mu me fol për të, ja si ta, ju s'i tako fare. Më keni pa, me nxjerr një fjalë goje të keqe, përveç shakave që bëjmë njëherë. Jo, më vaj dhe na ke respektu më shumë se krejtërët më ke respektu. Gjë si, o, o njerëz, që t'jesh njeri i fort, t'jesh njeri gangster, t'jesh njeri, njeri i fort me pak fjalë që përballosh çdo lloj gjaje, Kur tjetri është më i dobët se ty, fale, edhe me ba gabim, kur e qu vetën të fort. Po se kemi më zakon ne shqiptarët dhe me sha nana e motra. Nana kjerë si nana ime, nana jote që njerëz që jeni ju, Do të respektu si, si e imja, si e jote, do të me pas respekt për, për nanët. Aman ore. O Fire, të kam vlla dhe ty. Edhe ti o Fire me rob shpije tani, me të ra ty i gjë. Nga të moje këtë, aman. Po ashtu karligje që buzës, jena, jena serbë. A di që kam të kuptu më ke faj që në fillim. Fajt nga që vazhdon të ngacmu ke familja, edhe kjo fotolink, vlla. Po, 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 unë si kam po gjë, po, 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 Dy rrugë janë këtu. O të futesh o link, ose do tërhiqesh. Ç'faj ka motra, si e kozaku, si e faj. Po jo, më buzi s'ka... S'keni më njerëz, s'keni, s'keni. Pak respekte për njëri tjetrin, ju. Shikoni, okej, thoni naj fjalë ti. Nuk je i fort nëse bën një koment e sa dika që të bën live. A është të bën live për qefin e vet. Pa i Kozaku, unë dikur, tjetri, tjetri. Nëse s'pëlqen live i ti, hik. Nuk kemi ne shqiptarët shpirt zi, nuk e kemi atë ta gjem dikë ta shkelim me këmbë. Shqiptarët e pastër se kanë të, kush është shqiptar tamam. Kam kalu, kam 15 vjet këtu, kam kalu lloj lloj dopti. Kam pas këtë poshtë kambe. Kurrë nuk i ngacmoj dopti, vetëm kur e ba vetën. Unë personalisht, jo, jo, pas tjerët nuk le m'i ngacmu kurrë. Për kryt të asaj nane, kurrë. Po nuk shkon në Fabio, jo. Po nuk matet forca me të dobtin. Forca matet me atë që është në, në metrat tuja, në kapacitetin tënd, Ku është më një qeta, rëpë çuna të mama, shu janë, o vaj. Njeriu dobët mundohet. Ure, mi, mi besoni se fjalë që va them, që unë va them nga përvoja, nuk va them me të lexu, me i kam lexu, i kam, i kam, i kam kalu mjesë. Unë kur e shikoj Kozaku në herë që është me nusën, unë nuk futem te live i tij, o vlla. Fabio, po s'janë gjithë me sedër, më zemra vajtë. Unë vjen turp mu fut te live kur është me nusën, ky mu futem me e parë, me e parë, nuk futem parë, iki. Pak respekt se në njerëz. Fa, këta shajnë gjona shumë, për shembull shajnë heronjë gjona më Fabio ku pyesin këta më valla ku din ça është femra, ça është heroja, ça është shteti, ça është populli, ça janë njerëzit atë. Vllai, këta janë tjetër kategori. Vlla, këta nuk janë shqiptarë. Robt as nuk janë shqiptarë. Pse nuk sha ti njerëz, po s'kena ngjuar ty të hy me sha njerëz pa lidhje, me hy me sha kot. Vlla, dhe do kesh kuptimin se kam ndodhur tu. Unë kam ndodhur me shokët e mi, o vlla. Nuk e pa kam shajt kur njeri, o vlla. Tu në TikTok. Pse një, vlla, një, një. Po jam zënë me shokët e mi se jam zënë që mos arrisim kështu ku kemi arrit tani, e kupton? Ku kanë arrit gjërat tu. Po mi se të gjithë janë zinë e me shokët e vetës. Jo, jo, unë jam zënë me shokët e mi, vlla, nuk jam zënë me, me njerëz pa një fare, një që pa lek. Ora ke moderator ti. Sto vlla, pse nuk i pastro janë 2-3 vetë? Po që më Nëse okej, pas asaj të dhe mi asaj që se ka qajt, si mas ty komentusit. Okej, pra, mos hajde mi ko komento, shko vrite, shok. Nëse të ka prek ka shumë, shko vrite, nëse e ka ba, e ka ba këtë gjest. Shko vrite, vlla, a ka është atë dhe mi asaj, shko vrite, merr pushkën, nesër shko vrite. Qa e dhe mi asaj ka shajt, më? Se kam sha kurrë për kokë çunit. Se këtu nuk kemi qenë ne. Se jam budalla me sha dhe me shajnë, po thënë kodë. Dun të ma ngjisi në Fabio, kupton? Po e, ju që komentoni, gjithë ditën pa pushim, jeni një, 1.5% se popullsi. Një djalë taman, një çun i rrugë, një çun shtëpie, nuk komenton një çun që ka sedër, nuk sha një as me koment me adresë falso. Unë kam, edhe unë kam adresë falso, e herë shikoj live. Nuk, nuk kam shajt kurrë një i me, me i komentu me adresë falso me shajt. Pse? Se një ju që ka sedër, se po ta shaj unë tani Kozakun me adresë falso, Unë si Fabio, nëse kam sedër, jam burr, e i vesh ta pantolonat se jam burr, jo i vesh ta pantolonat se kam ftohtë. Nëse unë e shaj me adresë falso, ky do më shaj mu. Atëherë, ça bona unë? E bona këta me më shajt mu nanën, motrën, do me thënë, e bona unë këtë që të më shaj. Unë e kërkova këtë gjo. Një që ka tjetër, as me adresë falso se, dhe si me adresë falso, s'ta di emrin Kozaku, kur e shati qafe ky. Nëse ke tjetër, e vesh pantolona se je burrë, je i vesh pantolona se ke ftohtë, Nuk e shaj me adresë falso. Të të shaj dhe ky. E kuptoni çuna? Po e këto gjana që që kem, sidomos të dy vjetë të fundit të në TikTok, i kam pa pas pa në 2015-2016 në Rumani, gabel të Rumanisë. E ku i shikosh të thosh qa bonjër. Se, Mu ma se ka qa qinanën bën, që... O, vlla! Kur i shikoj se zonë këtu në TikTok, unë shqiptar nuk më besohet, o vlla. Si Romunt, e? Që mund të arrishim ne, o vlla? Unë për fjalë gojë. Jo kanë pas o Fabio këta Romunt, e vlla? Ta ka bel të vlla, u shasin në qurë në për bashkë live. Nga që unë e kuptoj gjuhën, i kuptosh edhe... 2015 tani kanë pas bërë ata këto gjëra që Të bëjnë. tjera kur hap live, kur është hap live në në drejt, në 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 Facebook. Kupton ça turpure, kupton ça turpure. Edhe kështu shajnë dhe ata me fëmijë, me gra, me motra, me Ore, atë Dani Mukanën, ma ke parë gjë? S'kam fol. E kam Ku është në burg, më duket, ka ra në burg ai. Jo, jo, si është, për që më push me rrë shpijën. Ja do shkem kismet në verë, andej. Do shkem një 15 ditë, si si shkem para ca ditë. Edhe një shumë andej unë. Sa në arë, ça bëhet me Fabio? Këtë verë kismet të pasjell tonë. Është një qytet atje, quhet Konstanca o Kozak, shke Deti i Zi është Po është qytet, si ta them, që vetëm atje ka det, mund të jetë sa Tirana i qyteti, pak më i vogël, është si puna Durrësit që kemi në Durrësin. Po? Është një mrekulli. Ta fusim një herë Aronin në Fabio. Fute, po më pse s'më fute mu këtu anë, se të futë Aronin, se futem këtu. Po mirë, okej, ditë pra dhe të marrim Ditë Aronin. futem dhe futem këtu. Thirrni pak Aronin në çuna. Thirrni pak Aronin në çuna. Çka ka dhe ky djali? Ky s'vjen me Aronin. Bela. Mbrëma, si ka Uta vetëm me të thënë faleminderit për ato mesazhet, je djalë bablo, shumë respekt. Res, respekt e vlla. Ika, ika se ka muhabet, veç për këtë hyna me të thënë. Shumë faleminderit. Ta rujt Zoti Ta rujt Zoti familje. Ciao. Ciao. Respekt, ciao. Çela është mega luks. Ku është Aroni? Thirrni pak Aroni në çuna. Ku është kushur? A është live? O Aron. Mirë janë krejtë, por edhe, edhe Denisa. Tani ka tronditje, gjona, burrë s'është tronditje, burrë, po shyqyr Zotit kanë shpëtu edhe. Mirë janë edhe, mirë. Shyqyr Zotit janë mirë edhe, ça me bo tani, taksirata edhe, që na ranë, dhe të me i kalur, njeriu një jetë, shumë gjona, mira e të këqija, ça me bo, mos ju raftë. Jam mërzit, jam bë, po tani shik, jam gëzu se shyqyr janë mirë, a kupton, kjo është gjëja që unë jam gëzu dhe nuk e vrasi trunin, jam çliru dhe i era da, në rëp shpije. Vetëm se e di që kanë shpëtu do. O, Fabio, pse s'e shkrujte pak Aronit me ardhë? Pse s'i shkrujte pak, o një qeta. O Fabio, shkruj pak o vllai. S'po bë kjo më. A i shkrujte, o një qeta. Po i shkruj, okej. Ja tani do vi Aroni të pysim njëherë. Kush janë? Ka nxjerrë në lajme Aronin, ërë. Po makina qyteta, po të rregullohet qyteta, por... Të rregullohet, por po kush e kishte menin te makina më çuna, rëpta, ju e keni të rezi, por... Po makina, thoni, po kush e vlla, unë kisha çunin, grun aty, Ju thoni makina, e një të rezi më bërë. Shyqyr që ishte ajo makinë qytet, se mos ishin me qytet. Shpëtun, Allah, shpëtun, i rujti Allahu madh. Shyqyr, Allah, i rujti Allahu madh, Allah. A e shtu me djalë, për i muj shtove më vëlla. Për i muj nuk e lej më Denisën me dalë nga shpia e rëptë as, as edhe kur t'ikim banjë do ikim me të. Duhet me pas shumë kujdes. O çuna juve që keni gratë shtatzanë, ju bëj apel o vllai se më ka ra mu taksirati, mos. Mos udhëtoni o vlla me me familjen o vlla, me rob shpije. Aman or çuna, se i herë bëhet e keqa, do thush ti eci mirë unë, or të vjet gju tjetri o vllai. Gju tret, gju tjetri në punë tate është. Gju pa dashje se nuk do njeri me bë aksident po. Është gjë që ndodh. A kupton? Është gjë që ndodh o vllai. Është gjë që ndodh aksidentin, se asnjë nuk e do të bëj aksidentin. A erdhi Aroni? A erdhi ai Aroni? Kush o? Aman mos e. Prit. Ku është Aroni? Nuk është live vëlla. Po, a do vi pra? Jo, të përgjigj, po. Më thënë dhe i thash që kështë duke ik parë në TikTok. Aronit e? Ashtu ardhë pra. Dore, do hiqen këta gjëre, do hiqen. O vlla, se u bastarzum si racë. Tuna, e shkova për ndryshim. A do vi kush në live, ajo? Dalo vlla të përgjigjet. Mos të çuna, mos. A se ke natë kozakun, mos e shif fare, se i keni kërcy gjithë ko, kozakut në qafë. Kozakut edhe mu, ca, e kupton? Po s'ka gjë, se me... I keni të pagujt me. Mos e rruni kajnë. Një që u burrë në ujë në depresion më. Qa u ka bo më? Mos e shifni po s'ju pëlqen. O, sa na dhem qafa. Bëni njerëzor. Njerëz pa Beso, respekt edhe ti për mesazhet. Qa tjetër kush të njeh? Po kemi të. O ko s'ke bo gabim me Gjestin, po s'e kam ditë për Gjestin. Më s'dile shaj filani merr po. Po e do hani koka do o njerëz. Do hani koka të se s'ta fal shqiptari ku ja sha non, ja sha motrën, ja sha grunë, s'ta fal ma i lodhur, e veç një ditë. Nuk më kupton ju se ju kanë bastardzu sa tiktokera këtu në për tiktok ju kanë bo. Ju kanë bërë ca 15 vjeçare, 12 vjeçare që jeni këtu kalamaj se njerëzit që kanë dy trunë në kokë. Unë thash, as me adresë falso, nuk ma ma me shaj dika, se po ma, po e shajta, do me shaj. Kjo do të thot që unë po, po, po e lus të që të më shajë nanën, të më shajë motrën. E kuptoni këtë gjë? Nga të keqen gjagji. Nga të keqen gjagji. Nga të keqen gjagji. Keq me taku jer gjagjin. Pjesën gjagji. Ta nga i që të voglin e ndihmoj, nuk e shkelin me kam. Gangster nuk jemi mi këty dikujt që është më i vogël se ty e mi kërcy më qafë. Nëse je gangster i kërce njoni që është më i madh se ty. Rregull. Po shkojnë nëpër shkolla, lejnë gangster liqet për Se gangster lind, nuk bëhesh rrugës. E dini këtë gjë. Edhe kur i hy kësaj jete ke dy rrugë. O në burg, o në arkivol. Në rregull. Kene gangster që si ka ba minimumi 15 vjetë burg, nuk ka kun gangster në botë, dhe më thënë gjysmën e jetës, e ka kalu në burg. Ma mirë në burg që sa në tokë. Që ta dini, është sport i vështirë ky, do të jesh shumë i fort në karaktere, në psikologji, do të jesh shumë shumë i fort mi përballu. Se të vritet shoku, të vritet vllai, të vritet njerëzit ma të dashur mund t'i vrasin, e ti ma se s'pësoj gjë, ama kur të vrasin njerëzit ma të dashur, Besoni se të dhe ma shumë. Po fatë mirë. Për fat mirë. Besoni që po them. Kam hum shokun, kam hum vllezër. I kam të varrezat. O, ime. Se më më qafa, s'luj dot. O, s'luj dot, më një qeta nga qafa, me rëp shpije. I se qitë me durin shtu. Kush është? Kam hum njerëz dashur dhe unë. Mos kujtoni se Jam mirë dhe unë në zemër, apo Top top jam dhe unë i thyrë. Po vazhdimisht e përballoj, përballoj burgun, përballoj gjanët, po jam i thyrë. Po të mund i di gjanët. Po të marrë që këtë gjanët. Kam pi... Mos ta them. Se du me zu, du me përdor fjalë pista, is. Unë shok pi, po e maj, e kupton? E pi për qef, nuk më pi ajo mu. S'më ka pi nëherë as alkoholi, as droga, kam pi unë atë. Në rregull. Du ta pish, nga momenti që të pi ajo, lene. Kur vazhdo të pi ajo. Po shkoni nëpër shkolla, e mos rrini të pa TikTok e shtë... O vlla, po në Shqipëri është masakër, mo vlla dhe kanalet 24 orë, vrasje, ky gangster, ky ma i forti, ai ma i forti, o vlla. A të besohet o kozak, se këtu në Greqi, vlla, nëse ti vret dika, a të besohet se as televizor nuk të nxjerr njeri, as në naj portal më të lodhë nuk ta përmend njeri emrin. Pse? Besohet? Pse? Të bo me bo, a? Për çfarë arsye nuk i përmendin? Po që mos më sëri ne, Allah, mos më Shqipëri, këtë kanalin 24 orë për vrasje, ky gangsteri ma i madh, ky ma i madhi, ky qyteti ma i fort, nesër është ky ma qyteti ma i fort, e kupton? Allah, këtu, që të nxjerrin televizor, duhet kesh shumë gjana, Allah, dhe të ketë ba, bingo, policia, dhe më thënë, e ka të sigurt që ti të dënosh, dhe i pësh 20 vjet, 20 vjet burg. Tu, Valla, tani, Hapën televizorin shqiptar, në mëngjes, hapën drek, hapën dark. Për qa folet? Filani vrau grun, filani vrau këtë, ky ja bani atje, atje kemi në darkë, unë si që këtë televizor kur, po ndalin të video të në TikTok, në Instagram, kemi në darkë ta plesht, Të e lujnë si demokrat që kanë qenë ushtarët e Enverit, punëtorët e Enverit, dalin ata natë për natë, ja vazhdoj debatin 8, E mbaron në orën 2 të natës. Mblidhen 5 pleq atje, ky e bëri ashtu, ai e bëri ashtu, ky e bani kështu, ai ja futi kështu. E kupton 24 orë në televizor shqiptar flitet për krim vlla. Do e stop. Një ta që në 12 vjeç, në 15 vjeç, ta ka një dumë shkollë, thotë unë. Në Artan Hoxha, Filani, Fisteku. Bravo! Fjanon në Në Artan Hoxha, du, e. Edhe unë me Artani ma ngre pa adrenalinën. E, Gjon Artan, Artan Hoxha, si ky nuk lind më nëna. Mbarovi Po. filmi. Artan Hoxha ka pas punu në dhejë, mërë quna. Të më lavë damatë në Greqi. Ti e keni pa një herë në gjerë Fierin vend parë, një herë Vlorë, një herë Shkodrën, një herë Mirditën. Artani nxjerr, nuk është robi keq Artan Hoxha. E, filan qytet, masi jave, vëjtën në qytet tjetër, ka është epiqendra, atje është O Fabio, e di më qa nuk jam dakord unë. Unë nuk jam dakord për shumë si shtet. Ja, një minutë, do të them diçka dhe është muhabet shumë serioz. Ja, Fabio, një minutë. Vetëm një sekond, thot marrë gjë. Ka dalë në herë Mirdita, në lajme për mafi, jo, s'ka më në ditë. O Fabio, erdha vlla. Po një që? A dhe ha? Gjon tani, për shembull, unë nuk jam dakord të Fabio dhe për këto përgjimet që nxjerrin për shembull shkrimet se Ja motrën o vlla. O vlla, dëgjoj një minutë. Dikush për shembull mund të jetë me nerva me një person dhe mund të thotë o vlla sa do për momentin. Pse spaku, pse spaku për shembull nxjerr vetëm përgjimet ku ka thënë ai për shembull për një person du ta gjuj kët. Pse nuk mund të kenë nxjerr një përgjim për shembull që ka thënë ai mbrapa 2 orëve, o vlla, le mos e vari trapin si isha me nerva çfarë. Apo të se unë në telefon privat mund të them dhe ty i gjë që për shembull du me gjujt në njërin nerva si të kisha ta kapsh. Po si, ç'është kjo vlla, sa shu hap hasmëri o vlla me Miledin vlla. Po, po, me marrë në vesh një se këtë me mbrati. Po që të thënë edhe unë me edhe unë me marrë vesh s'kam lidhje. Po ku i kam pa vjet atë ku ka qenë para dy vjet. As nuk ka mundësi jo vlla. Po gabimi i madh vlla. Si më dha me Jo gabim o vlla, nga se do disa njerëz të pritën, pritën se nuk pritën më aty, so vlla. E kupton, pjetë është atje, o. Aronin gjove, dhe ropt edhe Aronin e gjove që po thoshte, po nuk janë muhabete këto se nuk nxjerr si mund ta nxjerrësh. O vlla, vritën roptër, ishte të gjuhë dhe Aronin që po fliste kështu, roptër, i shkujta tamam e ke. O vlla, këtu janë të bëni ligj, a gjitha ligji, që unë jam, si të them, jemi bashkëpunëtor me krim, jemi të dy grup. Do me thënë, në polici, ku kapemi, të marrin në pyetje hetues. Do me thënë, po bëjnë, tani, që unë nuk kam drejt me pa çfarë ke thënë ti, o vlla. Si e s'pas kem drejt çka ke thënë ti? Jo, jo, jam të bëj lesh, vlla, nuk kam drejt unë, jemi bashkë, gjesi, kemi grabit, kemi vra bashkë. Çfarë ke thënë ti nuk kam drejt me pa. O Fabio, pa prova nënë e motër nuk ka shans. Ai të kuptua vlla, nuk kam drejt unë si jemi bashkë. Kush pa bëj gjë, asnjë s'tut më, pa bëj gjë. Po e bëjnë tani këtu. Po ku dalim si prej, më keq duhet në Europë me nxjerr ato, që ato përgjime që Plan, privat edhe ti mund të thush për shembull për dikë je nxef me njërin se tjetër. Privat gjë tjetër o vlla me shokë të tu. Kam parë çka ka shkruar për për shtive më apo. Çaj hallet për filanin, normal o vlla, çdo grup, çdo ashtu flet për grupin tjetër. Po, do ka njerëz që çast thonë. Normal o vlla. Po çuna, shputa e Aroni live. Ka në ndalë çuna. Një ditë. Ka në ndalë një qeta. 50 orë.